Pas faljes e Kurban Bajramit, Bashkësia Islame e Kosovës hapi dyert për pritjen tradicionale ku krerët e institucioneve përfaqësues politik e fetar shkuan për të uruar këtë fest. Prijisë të Bashkësisë Islame të Kosovës për nder të Kurban Bajramit organizuan pritjen tradicionale. I pari që shkoj për urime ishte Dom Lushgjezhi, cili tha se festat janë të përbashta si vlezër të vërtetë drejtsynimit të dashurisë së Zotit. Që të përforcohet sa më tepër bashkimi, afrimi, takimi, vlazëria e gjithë mbash, sidomos kërkimi i vlerave dhe virtyteve për të cilat kemi nevoj më tepër se kur. Dhash Zoti që këto festa të na ndihmojnë që të vetë disohemi dhe të përcaktohemi për vlera dhe për virtyte. Nga përfaqësues të institucioneve të vendit ishte kryeparlamentari Glauk Konjufca, ai i cili shkoi në Bashkësinë Islame për të uruar për së afërmi miftiun dhe besimtarët islam. Populli jon gjithmonë ka qenë në gjendje që ta ruaj besimin e sinqert e besimin e vërtet. Dhe për këtë shkon edhe një falënderim i veçantë për Bashkësinë Islame të Kosovës, e po ashtu edhe për miftiun Tërnava, të cilët kanë dhënë një kontribut të çmueshëm që besimi i popullit ton të jetë me të vërtet një besim i shëndosh dhe i cili na duhet. Ndërkaq përmes telegrameve të urimit, besimtarët i uroi presidenti Avjosa Osmani, e cila ka shkruar se festa si kjo mbajnë gjallë jo vetëm shpresën, por edhe shpirtin solidar për të mbështetur njerëzit në nevojë në këtë kohë sfiduese, derisa kryeministri Albin Kurti uroi që kjo festë të sjellë paqe e lumturi në zemrën e secilit, solidariteti të jetë udhërrëfys i përhershëm. Në Bashkinë Islame të Kosovës, për vizitë ishin edhe përfaqësues të partive politike në vend. Është një nga ditët e mëdha dhe ditët e veçanta kur ne mendojmë edhe më shumë se son ditët e zakonshme për bamirësinë, për solidaritetin, por edhe për sakrificën, sepse janë këto simbolikat kësaj feste. Në këtë ditë padyshim që mendojmë për ata që kanë nevojë për t'u gjetur pranë, mendojmë për njerëzit e mirë të vendit tonë të cilët nuk i kanë të afërmit e tyre afër vetës. Natyrshëm sot në këtë ditë veçantë ishim për të uruar miftiun bashkëpunëtor strukturat e Bashkisë Islame për festën e Kurban Bajramit dhe shfrytëzojmë rastin gjithë qytetarëve të besimit islam t'i urojmë këtë festë me dëshirën dhe vullnetin për mirëqenien më të mirë të qytetarëve tonë. Natyrisht që falenderojmë shumë Bashkisë Islame, miftiun dhe gjitha strukturat për kontributet e jashtëzakonshme në gjitha proceset në cilat po kalojmë si shoqëri. Me qëllim të urimit për festën e Kurban Bajramit, tek miftiu Naim Tërnava ishte në përfaqësues të tjerë të jetës politike, institucionale, përfaqësues ndërkombëtar dhe miq të Bashkisë Islame të Kosovës nga asociacione të ndryshme.